Ritakohemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me lajmet e fundit që kanë mbërritur në redaksin tonë të informacionit. Fillimisht flasim për atë që ndodhi në Shkodër. Është zbardhur tashmë dëshmia e shefit të Malësisë së Madhe, Mentor Hasan, ai i cili mbeti i plagosur gjatë atentatit që u bën ndërsa udhëtonte në makinën e punës bashkë me gruan dhe babain. Ai thotë se nuk e di se cila është arsyeja e sulmit me armë, ndërsa mohon që ngjarja të ketë lidhje me detyrën. Po le të lidhem me kolegun Senad Nikshiçi për të marrë të tjera detaje. Senad, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes nga Shkodra. Atëherë është zbardhur dëshmia e drejtorit Policisë Bashkiake Malësisë së Madhe Mentor Hasanaj, i cili u plagos bashkë me babain e tij Xhelal Hasanaj një ditë më parë pranë busit të 5 heronjve të Vigut në rrugën Shkodër-Koblik. Drejtori Hasanaj, i cili ndodhet në spitalin e Tiranë, tashmë në një gjendje më të stabilizuar. Drejtori Hasanaj, pasi është marrë pyetje nga policia, ka deklaruar se ai nuk ka asnjë konflikt me askënd dhe nuk e di arsyen e kësaj ngjarje të rënd. Ai ka deklaruar se kam qenë me familjen time në makinë, pa pritur na kanë qelluar dhe u munduam që të shpëtojmë, pasi të shtëna u ndalën pas që isha plagosur unë dhe babai. Nuk e di se cila është arsyeja që na kanë qelluar, nuk kam asnjë konflikt me askënd dhe as babai im apo familja ime. Unë jam drejtori i policisë bashkiake në Malësinë e Madhe, por nuk kam asnjë lidhje, nuk ka asnjë lidhje puna ime, sepse nuk kam patur ndonjë debat apo problem të këtyre kohëve apo edhe më përpara. Kam punuar me shumë korrektësi në punën time, duke u shërbyer të gjithëve, nuk kam asnjë ide se pse na qelluan me sot e këtë thënë drejtori Hasanaj. Ndërkohë një ditë më parë policia ka shoqëruar disa persona, por më shumë janë dëshmitar që mund të kenë parë atentatin apo persona të tjerë që mund të kenë ndonjë lloj dijenie, por deri më tani nuk ka asnjë autor të dyshuar dhe këta persona pasi kanë dëshmuar janë lënë sërish të lirë nga policia vendore e Shkodrës dhe deri në këtë moment nuk kemi ende një autor të identifikuar nga forcat e policisë, ndërkohë se në orët e mbrëmjes është gjetur vetëm motori, pra pak orë pas ngjarjes është gjetur motori rreth 500 metër larg vendit ku nga ku ndodhi ngjarja rënë, një rrugë dytësore në një tokë ujësore atë. Është gjetur motori i braktisur që autori e ka lënë dhe është larguar, ndërkohë që mësohet se ka qenë i veshur me rroba zeza dhe me skafandër në kokë, pra është e vështirë për ta identifikuar dhe pse policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë, ndërkohë që ajo që dyshohet për nga mënyra se si është bërë ky atentat ndaj drejtorit policisë bashkiake të Malësisë së Madhe, dyshohet se atentatori mund të jetë një person me pagesë në këtë ngjarje, pak nga dyshimet e para që ka policia, por ende është e pamundur identifikimi i tij dhe forcat e policisë po punojnë fort për identifikimin, gjetjen dhe më pas kapjen e autorit dyshuar. E kuptoj. Faleminderit Senat për ulësitë që u përsodhët në studio. Ndërkohë kthehemi me